Ajo që unë doja të theksoja, që është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, është prodhimi vendas. Unë kam një restorant që është në kategorinë e parë të restoranteve dhe jam shumë i dhënë dhe i apasionuar për prodhimin vendas dhe ta them me shumë sinqeritet, kam shumë vështirë për ta gjetë prodhimin vendas. Duhet të luftoj unë bashkë me stafin tim me kërku prodhimin vendas dhe shumë e vështirë, është impenjim i madh, ndërkohë që duhet ishte në çdo vend. Zotëria, kur thoni prodhim vendas, ku ti referoheni juve? Domate shqiptare. E kupton tani se çfarë kategorie dhe çfarë shqetësimi dhe çfarë problemi keni ju, sepse ne kemi thënë, jo, ki ke shumë të drejtë, prandaj të pyeta se tani të thuash që prodhime vendas duket pak e çuditshme, por ne themi që sipas soje produkteve, rritjes së bujqësisë, cilësisë, standardeve, fermerit me cilin është punuar shumë, e kemi trajnuar ne, e kemi të inkorporuar, po citoj një pjesë asaj se çfarë na thuhet, të inkorporuar dhe në turizëm janë dy komponente shumë të rëndësishme. Sot që ne flasim, ti më thua mua që ne nuk gjejmë domate, kastraveca, bio, vëndas, po çfarë po ndodh se je në Durrës? E gjejmë shumë vështirësi. Do të thotë, duhet shkosh vetë, impenjohesh, duhet merresh, duhet ta takosh vetë atë fshatarin etj. Ndërkohë që duhet ishte në gjithë tregun shqiptar duhet ishte 70% e gjërave duhet ishin prodhim vendas, në fund fundit ai turisti vjen këtu për të shijuar një ushqim vendas, një pije të vendit. Nuk vjen as greku, as italiani për të hëngër ushqimet që kanë Italia për Greqi. Kjo është ajo veçanta jonë. Dhe kjo, si më thënë, do arrihet, po do arrihet duke pa pak të vëshën e prodhimit vendas, ka ca gjëra që duhen bërë në parlament, duhen miratuar.